Të nderuar shikues, përshëndetje nga unë dhe kolegu Edin Parruca, do t'ju përcjellim këtë edicion informativ lajmesh. Jemi me Senada Jahon në këtë edicion, ku ndër të tjera do të ndjekin. Ambasadori Amerikan Donald Liu komentoi tërheqjen e shkryerë prokurorit të Lalla nga sistemi i drejtësisë. Sipas ambasadorit, largimi i korruptuarve dhe të paaftëve është fitore, por tërheqja gjithsesi nuk do të thotë shmangje nga përgjegjësia për korrupsion. Ai shtoi se ata që kanë frikë nga vettingu duhet të kenë frikë edhe nga hetimet penale. Brenda pak ditësh do të nisë të funksionojë struktura e re Task Force e ngritur në mungesë të prokurorisë speciale. Marrëveshja e nënshkruar nga Marku dhe Xhafaj parashikon që kjo strukturë të hetojë krimet në fushën e lëndëve narkotike, pastrimin e produkteve të veprës penale, korrupsionin e të tjera. Partia Demokratike do t'i drejtohet kuvendit me një kërkesë për hetimin e ish-ministrit brendshëm Sajmir Tahiri dhe për drogën. Kreu i PD-s Lulzim Basha tha se komisioni do të hetojë edhe ekzekutivin i cili ka pasur dieni për trafikun dhe të përfshirët në të. Një mjet me targa italiane u gjeti zhytur në det pranë plazhit të vjetër në Vlorë, gjë që ngre dyshime të forta se ai mund të jetë përdorur për të tërhequr një gomone me drogë. Dyshimet i përforcon gomonja me drogë që u gjet rreth 1 kilometër larg vendit ku ishte zhytur makina. Komisioneri për migrimin dhe punët e brendshme në BE, Dimitris Avramopoulos, tha sot në Tiranë se Shqipëria ka bërë mjaft reforma e progres dhe gjithmonë më shumë po ecën drejt afrimit me Bashkimin Evropian. Ai tha se mirëpret procesin e vettingut në polici. Deputetja e Partisë Socialiste Antoneta Adhima vendosi sot një kuror me lule në memorialin e Patosit, ku qëndron fotoja e Mehmet Shehut. Deputetja vlerësoi luftën e partizanëve shqiptar, teksa pas shpinës së saj qëndronte fotoja e numrit 2 të diktaturës. Artistët e teatrit kombëtar u mblodhën sërish sot për të protestuar kundër zhvendosjes nga teatri kombëtar. Ata kërkojnë të takojnë ministren dhe njoftuan se presin të mërkurën në orën 16 në teatrin kombëtar. Ndoqëm zhvillimet kryesore, do të flasim tani më gjerësisht duke nisur me lajmin e fundit që po ndiqni në ekran. Ambasadori Amerikan Donald Liu komentoi tërheqjen e ish-prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla nga sistemi i drejtësisë. Sipas ambasadorit, largimi të korruptuarve dhe të paaftëve është fitore, por tërheqja gjithsesi nuk do të thotë shmangje nga përgjegjësia për korrupsion. Ai shtoi se ata që kanë frikë nga vettingu duhet të kenë frikë edhe nga hetimet penale. Të shtunën i shkryer prokurori Adriatik Lalla i dorëzoi presidentit kërkesën për të tërhequr nga e drejta e emërimit në gjykatën e apelit. Një herësh ai u drejtua organeve të vettingut me kërkesën për të mos iu nënshtruar këtij procesi. News24 dhe Balkan Web pyetën ambasadorin amerikan Donald Liu për këtë veprim të ish-kreut të akuzës, që jo pak herësh bërë pjesë edhe e fjalimeve kritikuese të zyrtarit të lartë amerikan. Duke konsideruar këtë si një akt individual, ambasadori Liu thotë se spastrimi i drejtësisë nga të korruptuarit është një arritje. Vendimi për të tërhequr është një vendim personal, por largimi çdo gjykatësi apo prokurorit të korruptuar e të paaft është një fitore në betejën për një sistem drejtësie më të mirë. Ata nuk mund të rikthehen në sistem për 15 vjet. Në vijim të interesimit të News24 për Lallën, kryediplomati amerikan në vendin ton heq dyshimet nëse pas tërheqjes nga sistemi do t'i nënshtrohet ose jo procesit të vettingut. Tërheqja nuk i shfaqson këta ish-zyrtar nga përgjegjësitë e mundshme penale për korrupsion apo shpërdorim të tyre. Ata që kanë frikë nga vettingu, duhet të kenë frikë dhe nga hetimet e pashmangshme penale. Mandati Adriatik Lallës përfundoi më 7 dhjetor 2017, pas qëndrimit në krye të organit të akuzës për 5 vite. Gjatë procesit të zëvendësimit të tij me një prokuror të përkohshëm, ishte sërish Donald Liu, që foli ashpër. Ai tha se Shqipëria duhet të zgjedhë një krye prokuror që të mos mbrojë më politikanët e korruptuar, duke u referuar indirekt Adriatik Lallës, që sipas ambasadorit ka mbyllur çdo dosje korrupsioni. Brenda pak ditësh do të nisë të funksionojë struktura e re Task Force e ngritur në mungesë të prokurorisë speciale. Marrëveshja e nënshkruar nga Marku dhe Xhafaj parashikon që kjo strukturë të hetojë krimet në fushën e lëndëve narkotike, pastrimin e produkteve të veprës penale, korrupsionin e të tjerë. Sipas marrëveshjes së nënshkruar mes prokurorisë së përgjithshme dhe ministrisë së brendshme, struktura e re Task Force e ngritur në mungesë të prokurorisë speciale që megjithëse do të hetojë ata që konsiderohen peshqit e mëdhenj të krimit të organizuar dhe korrupsionit, pritet të startojë nga puna brenda pak ditësh.
Referuar marrëveshjes brenda afatit 5 ditor duhet të saktoheshin prokurorët që do të ushtrojnë detyrën pranë seksioneve të posaçme të përkohshme, të parashikuara për të funksionuar pranë prokurorisë për krime të rënda, si dhe prokurorive të rretheve gjyqësore Tiranë, Durrës, Elbasan, Lezhë, Shkodër, Fier, Gjirokastër dhe Korçë. Burime pranë organit qendror të akuzës thanë se të gjithë drejtuesit e prokurorive kanë referuar emrat e prokurorëve dhe ata pritet të nisin menjëherë nga puna, pasi të kalojnë paraprakisht në një proces verifikimi të pasurisë dhe integritetit, por pa ju nështruar procesit të thelluar të vettingut, pasi ai do të kërkonte shumë më tepër kohë. Një burim i tha News24 se në përzgjedhjen e emrave është patur parasysh performanca e secilit prokuror gjatë ushtrimit të detyrës dhe është marrë pëlqimi i tyre. Në pikën 3 të kësaj marrëveshje parashikohen veprat penale që do të hetojnë këto struktura të posaçme, që janë ato në fushën e lëndëve narkotike, pastrimit të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, korrupsionit, pasuria në sferën ekonomike, shoqërive tregtare, sekuestrimit dhe konfiskimi i aseteve kriminale dhe vepra të kryera nga subjekte të posaçme të përcaktuara në nenin 135 fraksion 2 të Kushtetutës. Marrëveshja e cila u firmos nga Arta Marku dhe Fatmir Xhafaj parashikon që strukturat e reja të funksionojnë deri në ngritjen e prokurorisë speciale, e cila sipas ligjit do duhet të kishte nisur nga funksionimi muaj më parë. Do të shkojmë tani drejt për drejt në mbledhjen e takimin e 12 të Komitetit Parlamentar të Stabilizimit dhe Asociimit BE Shqipëri, drejtuar nga Monika Makovej dhe Taulant Balla. Fjalën ka marrë ministri i jashtëm zoti Bushati. Aftësive dhe aseteve. Ndërkohë që është për të shënuar fakti që një pjesë e gjyqtarëve të gjykatave të larta kanë dhënë ndërheqjen duke mos pranuar që t'i nënshtrohen procesit të vettingut, çka do të thotë që reforma ka filluar të jap frytet e saj. Më lejoni të them dy fjalë edhe në lidhje me marrëdhëniet me vendet e rajonit ku Shqipëria ka fuqizuar angazhimin dhe kontributin e saj. Me Greqinë jemi përfshirë një proces intensiv dialogu që synon të adresojë çështje me një peshë caktuar historike, por edhe temat mprehta të aktualitetit. Kemi pasuruar traditën e takimeve ndërqeveritare me Maqedoninë, krahas Kosovës. E të njëjtën gjë do të bëjmë pranverë edhe me Malin e Zi. Po forcojmë bashkëpunimin rajonal përmes vënies në jetë planit veprimit për krimin e zonës ekonomike rajonale. Fondi Ballkanit Perëndimor dhe zyra rinore për bashkëpunimin rajonal, dy organizatat më të reja janë tërësisht funksionale dhe kanë filluar projektet konkrete. Në këtë kontekst, vlerësojmë vendin që strategjia e zgjerimit i dedikon linjëzimit politikës jashtme të vendeve kandidate me atë të Bashkimit Evropian, një fushë ku njihet qartësisht serioziteti dhe vimësia e politikës jashtme të Shqipërisë. Nderuar kolegë, dedikimi ynë dhe agjendës reformave është vetë se riafirmim i qartësisë strategjike dhe vendosmërisë që ka vendi në orientimin e tij euroatlantik. Ne inkurajojmë partnerët tanë europian që të monitorojnë nga afër progresin që Shqipëria ka bërë dhe po bën, në mënyrë që të ecim bashkërisht drejt një perspektive të qartë të integrimit europian. Më lejoni duke përfunduar që t'ju falenderoj për mbështetjen e deri tanishme dhe të shpresoj në mirë kuptimin dhe ndihmën tuaj për të hapur së shpejti një faqe 3 në marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Ju falenderit. Thank you, Ditmir. I will now give the floor to Mrs. Romana Vlahutin, EU Ambassador Vlahutin, ambasadore e Bashkimit Evropian në Shqipëri, në emër të përfaqësuesës së lartë Bashkimit Evropian për çështjet e jashtme dhe sigurinë. Faleminderit shumë. Të nderuar deputet të Parlamentit Shqiptar, të nderuar deputet të Parlamentit Evropian, më lejoni të them, zoti ministër, që është një kënaqësi e posaçme për mua që të drejtohem në emër të zëvendës presidentit të Komisionit Evropian dhe përfaqësuesës së lartë për politikën e çështjeve të jashtme dhe sigurimit, zonjës Federica Mogherini. Javën që shkoi, Komisioni Evropian ka botuar strategjinë për Ballkanin Perëndimor
që 15 vite pas vizionit përbashkët të samitit të Selanikut ka rinovuar angazhimin e përbashkët për një të ardhme të përbashkët në Bashkimin Evropian dhe ka dëshmuar po ashtu edhe vendosmërinë e Bashkimit Evropian për ta përshkruar bashkërisht këtë rrugtim. Ne duam të japim energji, ne duam të ruajmë momentin për trajtimin e sfidave sistemike me të cilat po haset rajone, por në të njëjtën kohë duam që të investojmë në mundësi të prekshme për të gjithë fokusit e këtij rajone. Për të cituar përfaqësuesin e lartë Mogherini, dera është e hapur, rruga është pa pengesa. Ne do të ecim së bashku për të arritur progres që është i patjetërsueshëm. Në Strasburg javën që shkoi, parlamentarët evropianë riafirmuan atë që e keni reflektuar shpeshherë këtu në Parlamentin Shqiptar. Të bërit pjesë e Bashkimit Evropian është shumë më tepër se sa vetëm një proces teknik. Është një përzgjedhje e shoqërisë e mbështetur tek vlerat themelore europiane. Në shtëpitë e shqiptarëve në qytetet dhe në fshatrat e Shqipërisë nuk ka pikë dyshimi për sa i përket orientimit europian të vendit. Ky është një realitet shumë i fuqishëm i cili reflektohet në mbështetjen e fortë të qytetarëve për reforma të thella në vend dhe vendime të Shqipërisë për sa i përket politikave të jashtme jashtë shtetit. Javën që shkoi, Mogherini dhe Komisioneri Han ju ftoi të gjithë juve për të dyfishuar përpjekje për të trajtuar reformat shumë të rëndësishme për të komunikuar me qytetarët dhe për të sjellë bashkërisht të gjithë aktorët në të gjithë spektrin politik dhe në të gjitha fushat e shoqërisë. Është e domosdoshme që Shqipëria të punojë madje edhe më tepër për sa i përket sigurimit të standardeve europiane, veçanërisht për sa i përket shtetit së drejtës, përfshirë këtu luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, respektimin e të drejtave themelore, qeverisjen e mirë dhe forcimin e institucioneve demokratike. Është e domosdoshme sepse kjo në vetvete do të çojë në më tepër investime në ekonomi më të fortë, në shërbime më të mira, në edukim më të zgjuar, në mjedis më të pastër. Është e domosdoshme për qytetarët e Shqipërisë së pari dhe mbi të gjitha, por gjithashtu edhe për qytetarët e Evropës, sepse në fund të ditës ne të gjithë jetojmë në të njëjtin kontinent dhe kemi të njëjtat nevoja për një jetë të sigurt, të mbrojtur dhe me dinjitet. Sot Shqipëria ka një mundësi reale dhe imediate për të ecur përpara sa i përket hapjes së negociatave. Muajt më parë, muajt që kemi përpara do të jenë intensive dhe ne do të jemi ambicioz. Do të vi raporti i progresit në maj, do të organizohet samiti përbashkët ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në Sofje në maj dhe në fund edhe takimi i Këshillit Evropian në qershor. Vendimi do të bëhet nga vendet anëtarë të Bashkimit Evropian, por Shqipëria është në pozicion për të bërë të pamundurit me arritjet e saj. Mund ta them e them këtë gjë sot për shkak të asaj çfarë kanë arritur njerëzit e Shqipërisë gjatë 27 viteve të fundit, për gjithë gjërat që i është dashur të kalojnë për ta sjellë vendin nga një prej vendeve diktatoriale më të këqija tek liria, në një ndër vendet më të varfra në një vend me të ardhat mesme. Progresi i Shqipërisë drejt rrugtimit evropian është sukses i shumë qeverive dhe shumë partive politike, por mbi të gjitha ai është suksesi i grave dhe burrave shqiptar, të cilët nuk kanë kursyer asnjë energji, asnjë sakrifis për të ndryshuar realitetin e vendit dhe që e kanë mbajtur fort në dorë sloganin "Ne duam Shqipërinë si pjesën tjetër të Evropës". Pra, si partnerë dhe miq ne mund të ndihmojmë, por ka një gjë që nuk e bën dot për Shqipërinë. Bëhet fjalë për diçka që mund ta bëjnë vetëm vetë shqiptarët për Shqipërinë, që të bëhen një dhe të realizojnë një aleancë të fortë për sa i përket interesave kombëtare. Dhe integrimi evropian është një nga këtyre çështjeve. Integrimi në Bashkimin Evropian kërkon që i gjithë vendi të jetë në unitet, në qëllim dhe dialog konstruktiv ndërmjet të gjitha partive politike. Është përgjegjësia e qeverisë që të sigurojë që opozita të ketë mundësinë që të realizojë plotësisht rolin e vet. Dhe është përgjegjësia e opozitës që të angazhojë,
që të angazhohet në mënyrë konstruktive në procesin demokratik. Kjo përgjegjësi nuk i takon Bashkimit Evropian, madje as një përgjegjësi që keni ndaj njëri tjetrit, por kjo është një përgjegjësi që keni në raport me njerëzit që ju kanë votuar. Ky vend duhet të bëjë përpjekje dhe lëvizje përpara, duhet që të ketë ritme të qëndrueshme përmes reformave në mënyrë që këto reforma të çojnë në ndryshime të vërteta. Për sa i përket rezultateve precise të progresit në periudhën e fundit, na duhet që të presim deri në mes të prillit dhe raportin vjetor. Megjithatë, ajo çfarë është e qartë për të çdo ndryshimi është që Shqipëria ka bërë një punë të jashtëzakonshme me miratimin e reformës së drejtësisë. Ne kemi filluar që të shikojmë rezultatet e prekshme, produktet e para të një ndryshimi të tërësishëm të sistemit. Ne i shohim rezultatet e procesit vetimit dhe përpara fillimit të seancave dëgjimore publike me dorëheqjet e ditëve të fundit. Dhe ne do të vazhdojmë që të kërkojmë rezultate për të gjitha 5 përparësit kyçe. Jam që shkoj strategjia edhe një herë tjetër theksoj që progresi varet tek përpjekjet e secili prej vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor, kështu që në këtë kuadër, në këtë kuptim, Shqipëria ka qenë e zgjuar strategjike dhe ka fituar kohë duke i paraprirë reformave në fushën e shtetit së drejtës, kështu që në momentin kur të çelën negociatat, do të ketë mundësi reale për të kapur kohën e humbur dhe madje për të vënë edhe në paralojë procesi. Hapja e diskutimeve për pranim nuk është durat, por është një perspektivë përpjekjesh. Diskutimet për pranim sjellin madje edhe më shumë skrutinitet, me ambicien për ta çuar vendin më pranë një procesi të patjetërsueshëm të ndryshimit sistemik. Roli i Parlamentit do të bëhet edhe më shumë i rëndësishëm pas çeljes negociatave për të kontribuar për linjëzimin, për të mbikëqyrur qeverinë dhe për cilësinë së bashku aktorë social. Komiteti për integrimin e Bashkimit Evropian dhe Këshilli Kombëtar për integrimin evropian do të jenë pikë fokale për këtë proces. Më lejoni të falenderoj Parlamentin Evropian, në veçantë anëtarët e Parlamentit Evropian që janë të pranishëm këtu në Tiranë sot për përpjekjet e tyre të vazhdueshme për angazhimin e thellë në mbështetje të zhvillimit dhe integrimit të Shqipërisë. Puna e Parlamentit Evropian me kolegët e tyre shqiptar është dëshmia më e qartë, më e mirë të mënyrës se si vende të ndryshme dhe familje të ndryshme politike mund të gjejnë zërin e përbashkët për sa i përket një plani për Evropën dhe që bën të mundur gjithëpërfshirjen dhe bashkëpunim. Dua të përfundoj duke cituar sërish përfaqësuesin e lartë. I takon gjeneratës tonë ta bëjë Shqipërinë dhe rajonin pjesë të Bashkimit Evropian. Së pari është pjesë juaj, i takon juve, miqve tanë në Shqipëri dhe në Ballkanin Perëndimor për ta bërë këtë gjë. Bashkimi Evropian është e gatshëm për të shoqëruar në këtë rrugtim me Parlamentin Evropian, me shtetet anëtare dhe me të gjitha institucionet e Bashkimit Evropian. Faleminderit. Thank you, Ambassador. Faleminderit, zonja ambasadore. Based on the rules of procedure, Sipas rregullores, after the speakers, pas folësve të parë, SAPC can antarët e komitetit mund të marrin fjalën për jo më shumë se 3 minuta, kjo është koha e sugjeruar. Dhe siç është rënë dakord me zonjën Makovej, do të jap fjalën zotin Uroçev, i cili është antar i Parlamentit Evropian, i cili mund të flasë edhe për prioritetet e presidencës evropian bullgare në Bashkimin Evropian. Zonjë Uroçev, fjala është për ju. Faleminderit shumë. Të nderuar kolegë nga Parlamenti Shqiptar, të nderuar kolegë, zonjë ambasadore. Ne jemi këtu përfaqësues të Parlamentit, por edhe nga Komisioni, por kemi edhe institucion tjetër të Bashkimit Evropian, ku gjithçka që ka të bëjë me zgjerimin, ku varet gjithçka që ka të bëjë me zgjerimin dhe ky është Këshilli. Dhe ndodh që Bullgaria ka kryesinë e Këshillit. Gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2018 është një vit kyç dhe vendimtar për Ballkanin Perëndimor. Bullgaria ka vendosur si një prej prioritetet e presidencës së vet krijimin e një perspektive të pakthyeshme dhe reale për Ballkanin Perëndimor
në integrimin në Bashkimin Evropian. Dhe kjo nuk ndodh sepse ne bullgarët pjesë e Ballkanit jemi në kufirin lindor të Ballkanit sepse ne duam një gjë të tillë. Sepse Bashkimi Evropian nuk funksionon në këtë mënyrë. Por sepse ka pasur një konsensus në Këshill. Dhe kjo është presa e madhe. Pra që ku të për të gjitha pritshmëritë që ka Shqipëria dhe vendet e tjera të Ballkanit. Ne do të arrijmë le të themi pra ne do të arrijmë atë kuptim që në Komisionin Evropian dhe në Bashkimin Evropian që shtetet e Ballkanit Evropian e Ballkanit perëndimor janë pjesë e Evropës. Ne kemi të njëjtën kulturë pra dhe mund të përfitojmë nga njëri tjetri nëpërmjet antarësimit në Bashkimin Evropian. Por kur vjen puna tek shtetet anëtare gjithmonë kemi shumë faktorë të tjerë të cilët merren parasysh, të cilët janë të paimagjinueshëm. Për shembull, Bullgaria është shtet antar i Bashkimit Evropian që prej vitit 2007, por ende nuk është vend antar i zonës së Schengenit. Sepse 2 apo 3 vende pa edhe një vend i vetëm mund ta ndalojë një proces të tillë. Dhe sepse gjithmonë në Këshill kemi nevojë për votë unanime. Por një gjë është më e rëndësishme. Për ta bërë procesin e zgjerimit dhe rrugtimin e Ballkanit perëndimor drejt Evropës më të dukshëm është e nevojshme që të kemi ato projekte që janë projekte prioritare apo projekte simbolike dhe Bullgaria do të bëjë gjithçka nëpërmjet fondeve të Bashkimit Evropian, nëpërmjet bashkëpunimit evropian për të gjetur ato projekte të cilat do të sigurojnë atë ndërlidhje në Ballkanin Perëndimor ku mund të përfshihen projekte të transportit nëpërmjet transportit rrugor apo hekurudhor dhe këto projekte janë shumë të nevojshme dhe rrisin dhe kredibilitetin ton përpara Bashkimit Evropian. A lot of small projects but janë të nevojshme dhe projekte të vogla ndërkufitare, por për këtë është e nevojshme që të ndërmerret iniciativa nga vetë vendet e Ballkanit Perëndimor. Sepse përndryshe nëse projektet zhvillohen diku në Bashkimin Evropian, ato do të mbeten projekte artificiale. Do të ishte pa që e rëndësishme të shiheshin edhe rregullat për roaming. Ju e dini që kemi hequr taksat për shërbimi roaming në Bashkimin Evropian. Edhe këto politika duhet të zbatohen edhe këtu në Ballkanin Perëndimor dhe kjo do të rriste edhe atë ndërlidhjen mes njerëzve dhe lëvizshmërinë brenda Ballkanit Perëndimor dhe mobilitetin brenda Ballkanit Perëndimor. Pra ka shumë gjëra që mund të themi. Po do ta mbyllja me këtë gjë. Bullgaria është një vend ballkanik i cili i kupton shumë mirë problemet, kulturën dhe nevojat, bazuar në vetë eksperiencën që ka pasur Bullgaria, eksperiencën bullgare në procesin e antarësimit dhe ne do bëjmë gjithçka për të pasur rezultat gjatë presidencës sonë.
for Albania it would be opening of negotiations. Që Shqipëria të ketë pra një hapje të negociatave, do të bëjmë gjithçka. Ne dimë që ju duhet të bëni detyrat tuaja të shtëpisë dhe janë të shumta dhe të vështira ato detyra shtëpie. Por ne Shqipëria dhe 5 vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor dhe le të bëjmë që presidenca bullgare të jetë një presidencë e Ballkanit. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti Uruçev. Therefore the floor is open to Tashmë diskutimi është I hapur. discussions, not more than 3 minutes or questions. Jo më shumë se 3 minuta Ambassador Vlahutin. për ministrin, për ambasadorin Vlahutin. And please take Dhe we ju have to lutem, keep time. duhet të respektojmë kohën për t'i lënë kohën e duhur folësve që të japin përgjigjet e tyre. Mrs. Tabaku. E para është zonjan Tabaku, që ka kërkuar. Please raise your label so I can know who's else. Ju lutem pastaj ngrini atë tabelën tuaj që të di se kush e merr fjalën për Do të. të flas në shqip, besoj që kemi dhe përftim. I will be speaking in Albanian. I hope we have translation. Në mënyrë të veçantë zotin Uruçev edhe për prioritetet e presidencës bullgare. Njëkohësisht edhe Komisionin për punën dhe për mbështetjen që I ka dhënë Shqipërisë gjatë këtyre viteve në mënyrë të veçantë për strategjinë që u publikua javën e kaluar. Opozita ka përshëndetur strategjinë javën e kaluar në parlament, por njëkohësisht dhe në diskutime që ne kemi pasur të ndryshme, duke pasur parasysh që strategjia vendos edhe një pikë shumë të rëndësishme dhe thekson një pikë shumë të rëndësishme konsensusin politik. Partia Demokratike ka shprehur në shumë raste që nuk ka asnjë dyshim që ardhmja e Shqipërisë është në Evropë. Nuk ka asnjë dyshim që Shqipëria e ka humbur disa herë rastin për hapjen e negociatave dhe kjo fatkeqësisht gjatë 5 viteve të fundit ka ndodhur në mënyrë të përsëritur. Por duke pasur parasysh rolin e veçantë që vendos mbi Komisionin e Integrimit, mbi përfaqësimin e opozitës dhe rolin e saj në rritje për monitorim dhe mbikëqyrje, unë dua t'i kërkoj ministrit Bushati si është e mundur që opozita është përjashtuar nga Këshilli I fundit I stabilizim asocimit, ndërkohë që ju keni qenë kryetari I Komisionit Integrimit dhe Partia Demokratike ka qenë qeverisje, ju keni pasur përfaqësim në këtë këshill në emër të opozitës, ndërkohë që tashmë ky përfaqësim nuk I lejohet më opozitës me kryetarin e Këshillit e Komisionit Integrimit. Dhe së dyti, ndoshta është dhe për stafin e kuvendit dhe për drejtuesin e bashkëkryetarin e seancës. Partia Demokratike ngriti një shqetësim gjatë seancës së kaluar për antarësinë e deputetëve në Komisionin e Stabilizim Asocimit. Në këtë komision, në dijenin tonë, deri në seancën e fundit parlamentare, ka qenë dhe zoti Tahiri. Duam të sigurohemi që kryetari I kuvendit ka marrë një vendim për përfaqësim për të zëvendësuar zotin Tahiri, duke pasur parasysh që besoj që shumë diskutime sot do të jenë edhe në lidhje me ish-ministrin e Brendshëm. Faleminderit. Since the second question was also addressed to me as a co-chair of this committee, also majority group leader in the parliament. Partia kryesore, pra majoritare në parlament, ju duhet të informoj zonja Tabaku se njoftimet në parlament bëhen në fund të seancës plenare. Unë e di që ju mbase nuk rini do deri në fund seancës plenare, por kërkesa ime është si një udhëheqëse. Kërkesa ime është dërguar në fakt disa javë më parë dhe është miratuar nga parlamenti në fund të seancës së fundit plenare dhe përbërja e këtij komiteti dhe përfaqësuesit e Partisë Socialiste janë ata që ju shikoni në këtë takim. Ndaj ju lutem mos u përpiqni të bëni politik nga asgjë.
Atëherë është radha e ministrit për të përgjigjur ose ndërkohë mund të marrim dhe pyetje të tjera. Zonja Vokshi, fjala për juve. Faleminderit. Thank you. Në fakt duke vazhduar Actually, continuing from what my colleague Tabako said before, mendoj që nuk ka qenë I think it has not been transparent at all, and actually we don't have a document. Seancës së fundit për zëvendësimin e ish-ministrit të brendshëm në si pjesë e delegacionit të palës shqiptare. Praktikisht, edhe nëse ka ndodhur të njëjtën e fundit, deri të njëjtën, pjesë e këtij delegacioni ka qenë ish-ministri i brendshëm. Ndaj unë mendoj që duhet një sqarim dhe transparencë nga pala juaj, por Jorida ju drejtua edhe shërbimit të kuvendit, kur është bërë urdhri, kur është marrë vendimi, sepse praktikisht neve nuk e kemi të qartë kur është marrë ky vendim. Dhe unë nuk mendoj, domethënë që juve do ta ktheni tek pjesa që po bëjmë politik thjesht për politik, por unë mendoj që është diçka shqetësuese që ish-ministri i brendshëm përfshirë në aferat të ndryshme, subjekt edhe i drejtësisë shqiptare, por jo vetëm, të jetë akoma pjesë e delegacionit shqiptar. Ndërkohë që pyetjen që unë e kam për delegacionin e Bashkimit Evropian, ndërsa prokuroria për krime të rënda kërkoi heqjen e imunitetit për ish-ministrin e brendshëm Tahiri, kryeministri i vendit Edi Rama, ministri i brendshëm Xhafaj, kryetari i komisionit për çështjet ligjore zoti Manja, të gjithë në Partinë Socialiste sulmuan prokurorët, duke deklaruar përveç të tjera se ata duhet të pushohen nga puna. Sigurisht prokurorët reaguan duke thënë se ata janë kërcënuar edhe personalisht, por edhe me procesin e vettingut. Maggioranca, pasi e vonoi procesin, duke dhënë kohë mjaftueshëm edhe për zhdukje provash, duke i dhënë një komisione parlamentar edhe funksionet e një gjykate, votoi kundër heqjes së plotë të imunitetit të ish-ministrit të brendshëm Tahiri. Grupi i Partisë Popullore Europiane në Parlamentin Evropian, deputetët nga shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, si dhe zyrtarë të qeverive të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, po dhe të Shtetet Bashkuara të Amerikës, e kritikuan edhe publikisht qëndrimin e maggiorancës. Por, delegacioni i Bashkimit Evropian mbeti i heshtur. A mendoni ju që nëse do ishte folur hapur për këtë çështje në favor të luftës kundër krimit, korrupsionit, pandëshkueshmërisë, delegacioni i Bashkimit Evropian do të kishte rifituar disi edhe kredibilitetin e humbur për shkak të një heshtje të gjatë edhe për një çështje teje të rëndësishme dhe kritike për Shqipërinë, siç është edhe ajo e narkotikëve. Faleminderit. Mr. Kukan. Thank you very much. Greetings to all colleagues. I will try to stay within the 3 minutes allotted to us. There is one question I would like to discuss a little bit, and that's the strategy for the enlargement of the Western Balkans. It was a logical conclusion of the process which was going on in all European institutions in Brussels, I mean Council, Parliament and Commission, which started paying more attention or more filloi duke I kushtuar më vëmendje Ballkanit Perëndimor, gjithë procesit të zgjerimit për Ballkanin Perëndimor, sepse atje u ndjehej pra se BE-ja është një farë mënyrë po humbiste kredibilitetin dhe ishte e nevojshme që të ndalohej kjo gjë, ndaj dhe çdo institucion përfshirë dhe grupet politike po I kushtojnë më shumë vëmendje Ballkanit Perëndimor. Do të donim që ju ta ndryshoni retorikën
dhe ta vini në dukje këtë gjë, por duhet që këto retorika duhet të ndiqen nga veprime konkrete, nga projekte konkrete. Dëgjova dhe do t'i bëj një pyetje direkte zotit Bushati. Kam dëgjuar disa komente kritikuse nga politikanë të rajonit që ju do të kishit preferuar nëse përpara botimit të strategjisë do të ishit konsultuar për një gjë të tillë. A mund të komentoni për këtë gjë, ju lutem? Faleminderit. Kush do tjetër ta marrë fjalën? Zoti Bumçi. Well, thank you very much. I wish to first and foremost welcome the four MEPs. I have actually two questions. So those are questions to the Albanian government and to the Commission as well. So, and I'll be talking about two major issues. First is asylum seekers, which means that this is a major problem for Albania and for the EU as well. And the second question is related to the cannabis cultivation. For the first question, Mr. Bushati, dhe kryeministri Rikthehemi drejt për së drejti të nderuar shikues për të vijuar me të tjera lajme. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike kërkon ngritjen e një komisioni hetimor për çështjen e drogës dhe të Semir Tahirit. Basha paralajmëroi përgjegjësi penale dhe ligjore edhe për marrëveshjen e detit, ndërsa i pyetur nga gazetarët për deputetin që do të zëvendësojë Eduard Halimin, Basha nuk pranoi që rasti i Astrid Veliajt të barazohej me atë të Arben Dokës. Komisionet hetimore nuk kanë rezultuar histori suksesi në Shqipëri, por demokratët dorëzuan këtë të hënë një kërkesë për ngritjen e një komisioni të tillë. Ligjshmëria e akteve të kuvendit dhe të ekzekutivit për të mos lejuar arrestimin e ish-ministrit të brendshëm, si dhe ekstradimin e Zar Saitit si person nën hetim për rastin Tahiri, është objekti kryesor i punës së komisionit, i cili do të drejtohet nga demokratët. Edi Rama ka shkelur kushtetutën dhe ligjin, ka shkelur rregulloren e parlamentit, duke kthyer parlamentin në gjykat për të mbrojtur Semir Tahirin, kur prokuroria e krimeve të rënda kërkoi arrestimin e tij. Ndërhyrja e ekzekutivit në skandalin Tahiri Habilaj do të jetë po kështu pjesë e këtij hetimi parlamentar për të ekspozuar qartësisht jo vetëm mekanizmin që çoi në kthimin e Shqipërisë në Kolumbinë e Europës, por dhe masat e dëshpëruara që ka marrë deri më sot Edi Rama dhe vazhdon të marrë që përgjegjësit mos dalin para drejtësisë, duke nisur me Semir Tahirin e duke vazhduar me oficerët më të lartë të policisë dhe përfituesit politik. Demokratët do të nisin verifikimet dhe për marrëveshjen me fshinjin grek për detin, duke paralajmëruar përgjegjësi penale dhe ligjore nëse cënohet territori shqiptar. Gjithçka që e dim nga prononcimet greke. Ne do të shkojmë deri në fund kësaj çështje, do ta zbardhim deri në fund. Dhe nëse rezultojnë të vërteta pretendimet e shpallura nga media greke apo në disa raste edhe nga zyrtarët grek, askush nuk t'i shpëtoj përgjegjësisë ligjore dhe penale. Lulzim Basha nuk anashkaloi zhvillimet brenda partisë kur u pyet nga gazetarët për heqjen dorë të dy femrave në qarkun e Beratit për t'i hapur rrugë rikthimit në parlament të Astrid Veliajt. Kreu Demokrat kërkoi që të mos hiqet asnjë paralele me rastin e Arben Dokës në Lezhë. Sepse Arben Doka është një person i dënuar për prostitucion, ndërsa në këtë rast nuk kemi asnjë pretendim për kriminalitet në asnjë nga kandidatët kushdo qoftë deputet i ardhshëm. Lulzim Basha shprehu mbështetjen e partisë që drejton për protestën e aktorëve, por edhe pedagogëve dhe i bëri thirrje Edi Ramës të reflektojë. Komisioneri për migrimin dhe punët e brendshme në Bashkimin Evropian, Dimitris Avramopoulos, tha sot në Tiranë se Shqipëria ka bërë mjaft reforma e progres dhe gjithmonë më shumë po ecën drejt afrimit me Bashkimin Evropian. Ai tha se mirëpret procesin e vettingut në polici. Komisioneri për emigracionin Dimitri Avramopoulos dhe ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj firmosën në Tiranë një marrëveshje që parashikon ardhin në Shqipëri të një ekipi të rojes bregdetare për luftimin e emigracionit të palishëm dhe rritjen e sigurisë në kufi. Gjatë fjalës së tij, ministri i brendshëm Fatmir Xhafaj është shprehur se vizita e komisionerit tregon mbështetjen e reformave të kryera në Shqipëri nga BE. Që komisioneri Avramopoulos është një mbështetës shumë aktiv ndaj aspiratës shqiptare për integrimin në familjen europiane. Vizita e tij është treguesi i mbështetjes së Bashkimit Evropian për reformat e nisura prej nesh, por edhe inkurajimi i madh për atë që ne duhet të bëjmë
në luftë me krimin e organizuar. Rikonfirmova vendosmërinë tonë se po bëjmë gjithçka është e mundur për të garantuar që përfundimisht që Shqipëria nuk do të jetë më në hartën e vendeve që kultivojnë kanabis. Komisioneri për emigrimin në BE Avramopoulos deklaroi se gjatë kësaj vizite në Shqipëri ka vërejtur se vendi ka bërë reforma dhe progres. Ai tha se vendi ynë ka një shans historik për të ardhmen në BE dhe duhet të shfrytëzojë mundësitë që po i jepen. Sot jam impresionuar, më ka lënë shumë bresa arritjet në drejtësi dhe çështjet e brendshme. Në veçanti dëshiroj të falenderoj autoritetet shqiptare për punën e shpejtë që kanë bërë për të arritur mbështetjen për marrëveshjen për menaxhimin e kufive. Mirëpres procesin e vettingut në polici, kemi pasur vërtet progres këtë kohë. Shqipëria po i afrohet gjithnjë më shumë Bashkimit Evropian. Perspektiva evropiane e Shqipërisë do të bëjë të mundur stabilitetin dhe një përmirësim të standardeve për qytetarët shqiptar. Komisioneri Europian Avramopoulos siguroi Xhafajn se BE do të mbështesë Shqipërinë për të përgatitur terrenin e për të përmbushur detyrimet e saj, si dhe për të hapur derën dhe rrugën drejt së ardhmes së saj europiane. Sipas tij, Shqipëria do të jetë në krahët dhe zemrën e BE-s. Një automjet me targa italiane u gjetë sot mëngjesi zhytur në det pranë plazhit të vjetër në Vlorë. Braktisja e mjetit në ujë ngre dyshime të forta se ai mund të jetë përdorur për të tërhequr në ujë gomonen me rreth 500 kg drogë që u gjet pak minuta më vonë, pak më larg. Deri më tani 3 persona janë shoqëruar në polici. Një automjet me targa italiane u gjetë sot në mëngjesi zhytur rreth 20 metra brenda në det, në vendin e quajtur plazhi i vjetër në Vlorë. Ishin banorët e zonës ata që pikasën mjetin tip Jeep me targa BG 643 GZ. Braktisja e mjetit në ujë ngre dyshime të forta se ai mund të jetë përdorur për të tërhequr gomonen me drogë, që u gjet vetëm pak minuta më vonë, 1 kilometër larg mjetit. Edhe pse me targa italiane dyshimet janë se pronari i saj është një shtetas shqiptar. Një foristrat tip Jeep Cherokee është gjetur mëngjesin e sotëm në plazhin e vjetër. Ajo ka qenë me targa italiane dhe është gjetur gati totalisht e mbuluar nga ujë. Brenda mjetit nuk ka pasur asnjë person. Ndërkaq pasor është të tëra kontrolle nga toka dhe deti, policia e Vlorës, ajo kufitare në bashkëpunim edhe me Delta Force, gjetën një gomone të mbushur me drogë në afërsi të petroliferës. Në gomonen 5 metra të gjatë besohet se ishin ngarkuar rreth 500 kg kanabis sativa, e cila nuk mbërriti në destinacionin e parashikuar në Itali. News24 mëson se mjeti ujor kishte pësuar avari dhe ishte braktisur pranë zonës së petroliferës nga trafikantët, të cilët më pas mundën të arratiseshin. Mendoj se ka ndodhur një avari për personat që kanë qenë të e kanë braktisur me njëherë mjetin ujor, duke u gjetur pas nga ana e forcave të policisë. Pritet që të bëhet identifikimi nëpërmjet shenjave të grishtrinjve, të cilat janë gjetur në timonin e mjetit ujor. Për të mos u pikasur gjatë lundrimit në det, trafikantët e kishin mbuluar sasinë e drogës me qese jeshile, por edhe në këtë mënyrë nuk mundën ta shpëtojnë atë nga policia. Pas zbulimit të gomones, 3 persona janë shoqëruar për të pyetur rreth ngjarjes. Për shkak të sekretit hetimor, policia nuk zbar detaje të mëtejshme rreth ngjarjeve, nëse këto kanë lidhje me njëra tjetrën, as për pronësinë e mjetit tip Jeep, por bën me dije se po hetohet për identifikimin dhe kapjen e personave të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Automjeti një biznesmeni është djegur gjatë natës në Vlorë. Ngjarja u shënua në lagjen Aero Çakërri në vendin e quajtur Xhamia, teksa makina tip Benz në pronësi të biznesmenit Eduard Alikaj ishte e parkuar pranë banesës së tij. Paraprakisht dyshohet se zjarrvënia është e qëllimshme, por ende nuk dihen autorët dhe motivet. Burimet tregojnë për News24 se nga kamerat e sigurisë në zonë është pikasur një person me biçikletë dhe i maskuar, i cili dyshohet të jetë autori i zjarrvënies. Megjithatë, hetimet për zbardhjen e ngjarjes vijojnë. Biznesmeni Alikaj nuk është emër i panjohur për policinë, pasi më herët është përfshirë në konflikte në qytetin e Vlorës. Rreth një vit më parë, Alikaj u përfshi në një sherr me thika ku mbeti i lënduar edhe vet. Biznesmeni së bashku me një person tjetër u prangos pasi plagosën 3 persona në sherrin e dhunshëm për një vend në parking. Pas presidencës edhe kuvendi ka shpallur vakancën në radhët e gjykatës kushtetuese, por edhe pse 2 institucionet janë brenda fateve ligjore, procesi pritet të qëndrojë pezull derisa anëtarët e Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, përgjegjës për emërimet e njerëzve të drejtësisë, të dalin të larë nga procesi vettingut.
Për të plotësuar vendin vakant në kushtetuese që funksionon aktualisht vetëm me 2/3 e antarëve të saj, kuvendi shpalli këtë të hënë zyrtarisht vendin e lirë për antar. Në njoftimin zyrtar të publikuar në faqen e parlamentit, saktësohet nisja e procedurës për zëvendësimin e ish-gjyqtarit Vladimir Kristo. Aplikimet të shoqëruara me dokumentacionin përkatës duhet të paraqiten brenda datës 15 mars 2018 në zyrën e protokollit të kuvendit. Më herët edhe presidenca ka shpallur 2 vakanca pas dorëheqjes së parakohshme të Besnik Ymerajt dhe përfundimit të mandatit të Sokol Berberit. Kandidaturat për këto 2 poste duhet të dorëzohen në presidencë brenda 22 shkurtit. Aplikimet thuhet në ligj paraqiten pranë presidentit të Republikës, i cili ja dërgon ato Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Kryetari i KED-s brenda 5 ditëve nga dita e publikimit të listës së kandidatëve, thërret mbledhjen e Këshillit që shërton plotësimin e kushteve dhe kritereve ligjore nga kandidatët për gjyqtar të gjykatës kushtetuese. Mirë po edhe pse 2 institucionet janë brenda çdo afati ligjor, ngërçi për plotësimin e vakancave qëndron te vetë KED. Antarët e saj, sipas nenit 179.11 të kushtetutës, janë nënshtruar procesit të menjëhershëm të vetingut dhe kësaj janë ende nën verifikim. Burime jo zyrtare pranë këtyre institucioneve thonë për News24 se gjasa tregojnë që përfundimi i këtij procesi mund të jetë në fund të muajit mars. Deri atëherë, pavarësisht procesit procedurial që do të bëjnë presidenca dhe kuvendi, gjykatës kushtetuese nuk mund të shkojë asnjë antar për plotësim të vendeve boshe, çka do përkthehet në shumë vonesa brenda sistemit gjyqësor. Rrëzohet padia e ish-ministres së mbrojtjes Mimi Kodheli ndaj koordinatores së Partisë Demokratike Reila Bozdo. Gjykata e shkallës së parë Tiranë ka rrëzuar padinë e ish-ministres me arsyetimin se i mungonte legitimiteti. Sipas gjykatës, Bozdo foli në emër të subjektit politik dhe jo në emrin e saj personal. Kodheli kishte paditur Bozdon për shpifje dhe kishte kërkuar një dëmshpërblim prej 50.000 eurosh pas një deklarate ku koordinatorja e Partisë Demokratike akuzonte ish-ministren për korrupsion në lidhje me tenderin e sistemit të integruar të vëzhgimit të hapësirës detare. Kodheli jo vetëm që nuk do të marrë dëmshpërblim, por janë ngarkuar nga gjykata edhe shpenzimet gjyqësore. Ish-ministra Kodheli ka të drejtë të apelojë kundër këtij vendimi brenda 15 ditëve. Pas vendimit të gjykatës, reagoi edhe koordinatorja e Partisë Demokratike, e cila e cilësoi vendimin e gjykatës si fitore ndaj një kauze të drejtë. Policia e shtetit pritet që gjatë kësaj jave të ristrukturohet në gjitha nivelet e saj. Sipas këtij ndryshimi, pritet që të rritet roli i inspektorit zonës, gjë që do të sjellë një kontroll më të madh të territorit dhe parandalim të shumë ngjarjeve kriminale. Lëvizjesh dhe ndryshime shpritet që të ndodhë në radhët e policisë të shtetit për gjatë kësaj jave, ashtu siç e paralajmëroi në fjalën e mbajtur gjatë emërimit si drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu, me sa duket do të kryejë veprime konkrete për të ristrukturuar këtë institucion. Sipas këtij projekti për të cilin ka marrë dieni News24, strukturat e policisë nga drejtoria e përgjithshme në drejtoritë vendore dhe komisariate do të kryejnë një rishpërndarje të forcave të policisë në territor. Një ndarje më e vogël se komisariati do të jetë zona policore në të cilën do të shërbejë inspektori i policisë së zonës, patrulla e përgjithshme dhe inspektori i krimeve. Kjo do të mundësojë një mbulim më të mirë të territorit dhe një parandalim të ngjarjeve kriminale. Sipas kësaj ndarjeje të re do të rritet roli i inspektorit të zonës, i cili do të marrë kontakt me çdo familje, duke i lënë kartvizitën e tij. Në rast konflikti, banorët duhet të kontaktojnë me inspektorin e zonës në mënyrë që të marrin një shërbim të shpejtë dhe efikas, pasi të dy palët njihen nga inspektori i zonës. Kjo do të lehtësonte dhe punën e komisariateve dhe sallës operative. Organizimi i ri do të ndihmojë që krahas fokusit të goditjes së veprimtarisë kriminale, policia të përqendrohet te parandalimi, sidomos në çështjet që janë të ndjeshme, si dhuna në familje apo krimi mes adoleshentëve. Bashkimit Evropian, zonjën Vlahutin, e ndjekim bashkë? Po presim që të shikojmë se si do të jenë gjëna 2018 pra, në Guardia di Finanza është pra ka dhënë rezultatet e para për këtë vit, pra për ne është shumë e rëndësishme, nisur nga eksperienca e Lazaratit, është absolutisht e rëndësishme që të kemi qëndrueshmëri shumë të madhe, të plot në lidhje me këtë luftë dhe siç u thash, jemi të kujdesshëm dhe po presim për rezultatet pra të mbikëqyrjes për 2018-ën. Për sa i përket pyetjes së zotit Belukbashi, me cilin me shumë kënaqësi kam kaluar shumë orë në ditët e fundit të negociatave në parlament përpara miratimit të reformës në drejtësi.
po flasim për rekomandimet e ONM-s, pra për personat që kanë aplikuar që t'jenë antar jo profesional pra të këshillave, siç e nëse e kujtoni, në operacionin ndërkombëtar të monitorimit, ky operacion ka një rol shumë të madh këshillues, ai jep mendimin për elementet formal të aplikimeve dhe parlamenti ka rolin vendimtar për këtë gjë. Pra, është përgjegjësi e parlamentit të Shqipërisë. Më duhet thjesht të them se, kam nevojë të them se nuk e di nëse publiku është tërësisht i ndërgjegjshëm dhe vidishëm, por ka pasur interpretime të ndryshme nga OMN-ja dhe nga parlamenti për elementet e CV-ve të kandidatëve, apo interpretimet letrës së interesit të shprehur nga kandidatët. Pra, ligji është i tillë që është parlamenti ai që vendos dhe OMN-ja është vetëm një organizëm që ka rol konsultativ dhe këshillimor. Pra, ka pasur dhe akuza në një mend sektuar që unë kam dashur të... Në fakt, OMN-ja ka një rol të fuqishëm këshillimor, por vendimarrja i takon institucioneve shqiptare. Faleminderit. Faleminderit zonja ambasadore për citimet nga ana juaj dhe tani ja fjalën zotit Bushati. Thank you. I will try to take duke dhënë përgjigje telegrafike. Ky diskutim këtu po më kujtonte një mësim nga shkolla, kur merrnim dhe analizonim strukturat që ngriheshin me marrëveshjet e asociimit në atë kohë, ose me marrëveshjet Europës, dhe më pas me marrëveshjet e stabilizim asociimit, gjithmonë profesorët na thonin që janë dy vende që Komitetin e Përbashkët Parlamentar nuk arrin dot në fund ketë një deklaratë. Një vend i cili edhe sot e kësaj dite, edhe pse është vend antar i Bashkimit Evropian, nuk e ka ende të zgjidhur siç duhet çështjen e shtetësisë, dhe një vend tjetër që edhe në atë kohë dhe tani është kandidat, kishte një çështje për sa i përket çështjes emrit ende të pazgjidhur me një vend antar të Bashkimit Evropian, dhe që nuk dilte në fund me një deklaratë përbashkët takimi deputetëve të parlamentit atij vendi me Parlamentin Evropian. Për fat keq duket që ne po bëhemi vendi i tretë që nuk kemi asnjë nga këto problema, as çështje shtetësie, as çështje emri, as çështje të pazgjidhur, me asnjë brenda BE-s, por e kemi me vendin ton. Dhe më duket se këtu nuk u dëgjua siç duhet apeli dhe durimi strategjik i parlamentarëve europian për ne. Për të parë përtej dasive politike dhe për të mos ardhur këtu dhe për të zgjidhur disa çështje të cilat në fakt bota i ka zgjidhur një herë për gjithmonë. Nuk është në interesin e kësaj qeverie, nuk është në interesin e Shqipërisë që të përjashtojë opozitën nga procesi i integrimit evropian. Nuk besoj se është në interesin e opozitës për t'i kthyer përgjigje edhe pyetjeve që ushtruan, për ta konceptuar këtë proces që të presim deri në qershor çfarë pune po bën qeveria, edhe më pas shohim se këtu jemi, ndërkohë që ky është një proces i përbashkët, që nuk ka filluar me ne dhe nuk do të mbarojë me ne, realisht e vlerësoj faktin që kryetari i Partisë Demokratike mbas 5 ditësh doli dhe bëri një qendrim publik për sa i përket strategjisë të zgjerimit, ani pse dokumenti është diçka më pak se 30 faqe, ndoshta mund mos duheshin 5 ditë, por gjithsesi faktin që doli publikisht do të thotë që Partia Demokratike ka një qendrim për këtë çështje. Pyetja që kishte lidhje me imunitetin e ish-ministrit brendshëm dhe deputetit Sajmir Tahiri, edhe si antar i kabinetit, edhe si përfaqësues i mazhorancës, mund t'ju them që qëndrimi i palëkundur
i kësaj mazhorancë është që për çdo akuzë që vjen nga prokuroria shqiptare, akuza duhet zbardhet në rrugë gjyqësore dhe jo me imunitet politik apo me mbrojtje politike. Dhe në këtë pikë më duhet të ritheksoj që çështja është në proces dhe tendenca për të shpallur fajtorët në këto takime, në këto formate, jashtë rrugëve të drejtësisë, është një tendencë shumë e gabuar, për mos thënë reminiscencës shkuarës. Çështje tjetër që ushtrua këtu dhe kërkon përgjigje nga ana ime kishte të bënte me luftën kundër kanabisit dhe me kredibilitetin e humbur, siç u thanë këtu, të delegacionit Bashkimit Evropian. Dhe meqense se kam 4 vite e pak në detyrën e ministrit jashtëm, lejoni t'ju them, nderuar koleg, që çdo ambasadë e Republikës Shqipërisë mban një qendrim bazuar mbi instruksionet që jep qendra, pra që jep ministria. E njëjta gjë vlen për gjithë ambasadat në botë, e njëjta gjë vlen edhe për delegacionin e Bashkimit Evropian. Dhe kur flasim për luftën kundër kanabisit apo kultivimit të bimëve narkotike, nuk duhet harrojmë për asnjë çast që kjo është një betejë që ka nisur që nga 91-shi dhe në momente të caktuara e ka fituar shteti betejën, në momente tjera e kanë fituar grupe të ndryshme të cilët lundronin në interesa rajonale dhe interesa përtej që shkojnë përtej Shqipërisë. Meqense u referuan këtu fakteve të autoriteteve italiane, ka një letër publike të ministrit të brendshëm të Italisë, Miniti, për sa i përket punës përbashkët që ka bërë Guardia di Finanza e Italisë dhe Policia Shqiptare. Leoni t'ju them që ju referonit këtu OMN-s dhe operacionit monitorimit ndërkombëtar, jemi vetmi vend që kemi pranuar të cedojmë sovranitet qoftë për sa i përket reformës drejtësi, ashtu edhe për sa i përket luftës kundër trafikimit dhe luftës kundër krimit organizuar. Nuk ka një vend të dytë sot për sot në Ballkan që hapësira ajrore të monitorohet nga një shtet tjetër, siç ka qenë rasti i operacioneve të përbashkëta që janë bërë me Guardia di Finanza në luftën kundër kanabisit dhe kundër kultivimit të kanabisit. Lufta, pavarësisht progresit qëndësishëm, siç unë e thash edhe në fjalën time, nuk ka përfunduar dhe këtu unë vjedhe tek çështja tjetër, tek çështja që u ngrit nga deputeti Bylykbashi, në rast se unë shija një kontradikt mes asaj që shkruan Komisioni Evropian vijimësisht për sa i përket progresit që ka Shqipëria për reformën e administratës publike dhe kritikave në mënyrë konstante që vijnë nga kryeministri Rama për cilësinë e administratës publike. Mund t'ju siguroj që edhe pas 5 viteve dhe pas 10 viteve, edhe në momentin që do të jemi vend antar i Bashkimit Evropian, mund të ketë segmente të caktuara të administratës publike me cilat ne do të jemi kritik, sepse tillë është dinamika, qoftë forcimi i tregut privat, qoftë kapitali ndërkombëtar, krijon mundësinë që më të mirët ndoshta tikin dhe të kenë interes për të mos punuar në administratë publike, dhe ky është leximi ynë edhe ndaj kërkesave që ne kemi për administratën publike, jo për të thënë se reforma ka përfunduar, e as për të thënë nga ana tjetër që reforma ka dështuar. Një çështje tjetër që u ngrit këtu kishte të bënte me ligjin për minoritetet. Shqipëria është një nga vendet e pakta që ka miratuar një ligj për pakicat kombëtare, që reflekton me besnikëri parimet e konventës kuadër të Këshillit të Europës, dhe ajo punë voluminoze e cila gjithashtu vlerësohet si nga dokumenti i përbashkët i Këshillit Stabilizim Asociimit, ashtu edhe nga strategjia e zgjerimit, po vijon edhe për sa i përket legjislacionit dytësor. Po punojmë me ekspertizën më të mirë të Këshillit të Europës, me ekspertizën më të mirë të zyrës së komisionerit për të drejtat e pakicave, që operon nën suazën e OSBE-s. Po punojmë gjithashtu me të gjitha shoqatat e pakicave kombëtare, në mënyrë që i gjithë legjislacioni dytësor, gjithë paketa në zbatim të këtij ligji të jetë në përputhje të plotë me standardet më të larta në këtë fushë. Një çështje tjetër që u ngrit nga deputetja italiane kishte lidhje me procesin e vetingut. Është e vërtetë që procesi i vetingut, siç e thash, është një proces i komplikuar sepse bazohet mbi 3 kritere, mbi 3 shtylla, pra vlerësimin e figurës, vlerësimin e kredencialet morale dhe asetet,
pra të deklaruara, aq më tepër kur gjyqësori shqiptar dihet që dihet mendimi i opinionit shqiptar për sa i përket gjyqësorit shqiptar. Fakti që rreth 17 gjyqtar të niveleve të larta, antarë gjykatave të lartë, antarë gjykatës kushtetuese, antarë Këshillit të Lartë Drejtësisë, kanë dhënë dorëheqjen duke refuzuar të nënshtrohen këtij procesi, është një tregues në vetvete i impaktit që po jep reforma në drejtësi. Mos harrojmë që bëhet fjalë për gjyqtar, ku Këshilli i Evropës ka rregulla strikte për sa i përket procesit të ndershëm që duhet kryhet një rast tillë, dhe nga informacionet që un kam, procesi dëgjimor do të nisë brenda këtij muaji, pasi është kryer verifikimi i dosjeve për antarët e gjykatës së lartë dhe antarët e gjykatës kushtetuese dhe trupës më të lartë të prokurisë përgjithshme. Do të na japi kjo ne një dorë dhe një mundësi shumë të madhe që kur të fillojmë procesin e bisedimit për antarësinë, mos të diskutojmë me Bashkimin Evropian vetëm aspektet korrektive, pra drut e shtrëmbur në kuptimin figurativ që duhet ikin nga turra druve, por edhe çështjet edukative se si do ta projektojmë ne gjyqësorin dhe prokurinë në 10 apo në 15 vitet e ardhshme, që do të përkojnë natyrisht edhe me intensifikimin e procesit të integrimit evropian. A jemi të gatshëm si mazhorancë për të jetësuar reformën zgjedhore? Po, ka një komision bipartizan të krijuar në Kuvendin e Shqipërisë. Ekziston të gjitha mundësitë që rekomandimet e OSBE-dit të adresohen një gjithashtu edhe drejta e votës për shqiptarët që jetojnë jashtë atë dheut, në mënyrë që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare në një kohë adekuate ne ta kemi legjislacionin e duhur dhe ne të kemi infrastrukturën e duhur për të pasur një proces zgjedhor sa më të drejtë dhe sa më të ndershëm. Zoti Kukan shtroi çështjen e konsultimit të strategjisë së zgjerimit publikuar nga ana Komisionit Evropian. Nuk ka pasur një konsultim kuptimin formal të fjalës me vendet e Ballkanit Perëndimor, por nga ana tjetër ka pasur disa takime ku për çështje që shqetësojnë si vendet anëtare, siç janë çështjet e reformave të shtetit të drejtës apo çështje që lidhen me diferencat dhe me hendekun që ekziston sot për sot edhe në mënyrën e financimit të vendeve që janë anëtarësuar në BE nga 2004 e tutje dhe të vendeve tona, përmes kësaj strategjie dhe më vonë ciklit 7 vjeçar buxhetor që do të miratojë Bashkimi Evropian, të reflektohen në një mënyrë a një tjetër prioritetet e Ballkanit Perëndimor. Dhe fjala kyçe edhe në këtë strategji është fjala transformim. Natyrisht, gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë pritur që të kishte kjo strategji më shumë hapat karakterit ilustriv, më shumë instrumenta, por nga ana tjetër duhet jemi gjaktot dhe duhet të vlerësojmë kontekstin në cilin vjen kjo strategji. Pas strategjisë globale që unë e përmenda dhe faktit që në këtë vit do të ketë disa zhvillime, qoftë me rekomandimet e pritshme, me samitin e Sofjes dhe me presidencat cilat në një mënyrë a një tjetër e kanë më për zemër procesin e zgjerimit. Çështja e fundit, por jo më pak e rëndësishme, nga deputeti Bumçi u pyeta në lidhje me qëndrimin e qeverisë shqiptare për sa i përket azil kërkuesve. Nuk e kemi fshehur asnjëherë dhe nuk besoj se është e drejtë që ne të fshihemi pas gishtit. Ka shqiptarë të cilët për shkak të vështirësive ekonomike tentojnë gjejnë rrugë më të mira dhe mjete më të mira jetese në Evropë, siç ka italian sot për sot që gjejnë këto rrugë, siç ka polak, siç ka letones, siç ka kroat, siç ka rumun, siç ka bullgar, natyrisht siç ka serb, siç ka maqedonas, natyrisht ka një dallim të madh që një pjesë janë shtetas vendeve anëtare të BE-s, ndërkohë një pjesë tjetër nuk janë. Megjithatë, kjo nuk na ka penguar për të bashkërënduar forcat tona, sidomos me autoritetet ligjzbatuese në Francë, apo para 2 vitesh në Gjermani, kur ky fenomen ishte më i theksuar, dhe për të ndërmarrë masa për frenimin e këtij fenomeni.
Nuk është e saktë ajo që thatë për sa i përket faktit që shqiptarët ja kalokan sirianëve, e afganëve, irakenëve etj, por është e pavërtet, por mund t'ju them që shifrat për sa i përket azil kërkuesve shqiptar edhe me Francën janë në rënje dhe të gjitha masat që kanë ndërmarrë autoritetet shqiptare janë të evidentuara në raportin e Komisionit Evropian që është publikuar në dhjetor të vitit të kaluar, që është mbi bazën e mekanizmit të post-verifikimit për të gjitha vendet që janë në procesin e liberalizimit vizave, që shtetasit e cilëve përfitojnë nga regjimi pa viza në hapësirën Schengen. Dhe profecia që avokonin një pjesë për fatkeq në Shqipëri që do të rikthejnë vizat, me atë raport të Komisionit Evropian, spari ju vu një herë mirë kapaku, dhe s'dyti, duke qenë se është edhe media e pranishme në sallë, unë përfitoj nga rasti dhe të kishte qenë e udhës që në vend që t'i bënim pyetje njëri tjetrit për numrin e azil kërkuesve, t'i bënim thirrje bashkëqytetarëve tanë që mos të keq përdorin hapësirën e ofruar nga sistemi Schengen, sepse në këtë mënyrë do t'i bëni një dëm në radhë parë Shqipërisë, jo thjesht qeverisë, po Shqipërisë dhe qytetarëve tjerë të cilët e shfrytëzojnë në përputhje me gjitha normat e Schengenit këtë liri. Faleminderit. Thank you, Minister. So I consider point 3 closed. Thank you, Ambassador Vlahutin. Faleminderit ambasadore Vlahutin, faleminderit ministri Bushanti, faleminderit që ishit me ne. Tani kalojmë tek pika e 4 e agjendës. Progresi në zbatimin e shtetit të së drejtës, reforma në drejtësi dhe procesi vettingut. Folsi i parë nga ana e Parlamentit Evropian është zonja Markovej. Faleminderit. Atëherë do të diskutojmë në më tepër detaje, megjithse është një çështje e cila deri në një farë u diskutua. Pra, do të diskutojmë për sa i përket zbatimit të shtetit të drejtës, reformës drejtësisë dhe procesit vettingut. Shumë shkurtimisht, më lejoni të them si më poshtë. Pa diskutim që ka progres në këtë fushë, ka arritje, ka gjithashtu edhe disa rezultate premtuese. Kemi ligjet kryesore të cilat janë zbatuar, ndërkohë që ka filluar procesi i zbatimit. Edhe vetë fakti që disa gjyqtarë dhe prokurorë janë tërhequr, kanë dhënë dorëheqje, është shenjë dhe tregon që ata janë të friksuar për gjëra që mund zbulojnë rreth tyre dhe është në interes të vendit, pra në vijën e parë të interesit të vendit është që të depistohet i gjithë sistemi i drejtësisë. Pra ne duam që ata të cilët kanë kryer shkelje të mbajnë përgjegjësi për shkeljet që kanë kryer. Megjithatë për momentin, ajo çfarë është më e rëndësishme është që nëse nuk mund të arrijmë dot të gjitha, atëherë kryesore është që të arrijmë objektivin kryesor, që ta pastrojmë gjyqësoren. Do të thonë që anëtarët e korruptuar ose të largohen ose të kundërshtohen nga komisionet e vettingut. Shpresoj që procesi i vettingut vetveten nuk do të marrë shumë kohë. Sepse vendi ka nevojë që të ketë një gjyqësor funksional. Pra tani e imagjinoj që ndoshta jo i gjithë gjyqësori është në kapacitet të plotë, sepse gjithë njerëzit janë në pritje të shohen nëse do ta kalojnë procesin e vettingut apo jo dhe çfarë do të ndodhë me ta më pas. Dhe është në interes të Shqipërisë dhe të shqiptarëve që ky proces të mos marrë shumë kohë. Shpresoj që ky proces nuk do të marrë shumë kohë. Gjithsesi kjo është diçka e cila varet shumë edhe nga Komiteti i Vettingut. Dhe kemi një grup gjyqtarësh dhe prokurorësh dhe shpresojmë që ky proces përfundojë sa më shpejt jetë mundur. Për sa i përket eksperiencës të vendeve të tjera, pra eksperiencës të vendeve të tjera të cilët kanë kaluar procesin e vettingut, pjesa më e madhe e tyre nuk e kanë kaluar këtë proces, vetëm sa vende e kanë kaluar, si për shembull Bosnia-Hercegovina në 2001, 2002, 2003, 2004. Pra rezultati nuk do të jetë perfekt, paktën këtë kemi parë nga eksperjenca e vendeve të mëparshme.
Pra nuk do të jenë ëngjëj të gjithë ata të cilët do të jenë në trupa gjykues ose do të jenë le të themi pjesë gjyqësore ose prokurorisë. Megjithatë, lejoni të them që le të themi kjo ka qenë rezultati i këtyre vendeve të cilat kanë kaluar procesin e vetimit më parë. Megjithatë, vetë fakti aso efekti që sistemi i drejtësisë do të lërpas apo do të mënjanojë disa njerëz të korruptuar ose persona të cilët nuk i kanë cilësitë e nevojshme për të qenë gjyqtar dhe prokuror, në vetvete kjo gjë është sukses. Pra, duam të shohim rezultate të prekshme, rezultate efektive. Dhe duam që të shohim se cilët janë ata persona të cilët do e kalojnë procesin. Siç e thash dhe më parë, elementi i zbatimit është shumë i rëndësishëm. Zbatimi në vetvete është një fjalë kyçe. Fatkeqësisht ka vende të cilat kanë miratuar legjislacion shumë të mirë, edhe vetëm thjesht kanë thënë që e kemi miratuar të ligjet e atë ligj, pra kanë vendosur vetëm thjesht një shenjë aprovuese për miratimin e ligjeve përkatëse, por pastaj nuk thotë asgjë për sa i përket zbatimit, por nga ana e komisionit nuk mendoj do që ti të miratosh një ligj, mos e zbatosh atë. Kjo kohë vetëm miratimit të ligjeve ka kaluar tashmë. Pra, siç thash, është e rëndësishme që ju të jepni dëshmi për procesin e zbatimit. Pra, ne nuk flasim dot për patjetërshmëri nëse nuk flasim për zbatimin e ligjeve. Pra, edhe elementi i zbatimit është shumë i rëndësishëm. Pra, zbatimi duhet që të jetë i regjistruar, pra duhet që të ketë sa më shumë çështje të hetuara, të jetë mundur, dhe nuk është e rëndësishme nëse çështje për shembull vijnë nga majoranca apo nga partitë opozitare, sepse një gjë e tillë tregon pavarësinë e gjyqësorit, guximin e gjyqësorit dhe guximin vetvete do të thotë që të mos kesh presion ose mos ta pranosh presionin nga palët e tjera. Veçanërisht personat të cilët janë të zgjedhur apo që mbajnë poste të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Pra, nuk dua të them shumë gjëra. Pra, zbatimi është shumë i rëndësishme, do të thonë thash që reforma ndoshta nuk është se do jetë perfekte. Shpresoj që reforma të jetë sa më shpejt të jetë e mundur. Dhe funksionimi i sistemit varet gjithmonë tek njerëzit. Pra kemi gjyqtarë dhe prokuror të cilët janë profesionistë, sepse vetëm një profesionist mund të jetë kurajoz, vetëm një profesionist mund të jetë i guximshëm dhe nuk dëgjon politikanët. Pra është e rëndësishme që të kemi profesionistë kurajoz, persona të cilët mund të dalin përballë rrezikut, që janë të ndershëm, që kanë integritet, që janë të fuqishëm, që janë sy pa trembur dhe vetëm atëherë do të mundet të vendoset drejtësia në vend. Ndërkohë, populli shqiptar, sepse në fund të ditës flitet për përfitimin e shoqërisë dhe jo për partitë politike. Pra populli shqiptar do që të shikojë absolutisht këtë rezultat, pra drejtësi për të gjithë. Do ta them gjatë gjithë kohës, do të flitet për drejtësinë për gjithë, për të varfër, për politikanët, për opozitarët, për të gjithë. Dhe sërish nga eksperjenca, ja u them këtë gjë, dhe këto ne tregon edhe historia dhe gjithë botën në fakt. Për shembull, në rastet kur politikanët kanë munduar që të ushtrojnë trysni mbi gjyqtarët dhe prokurorët, gjithë ideja ka qenë që të kemi persona të fortë që të përballen, le të themi, ose të përballojnë me sukses presione të tilla dhe të mos influencojnë, mos ndikojnë. E për këtë arsye, unë theksoj shumë njerëz, domethënë çfarë njerëz janë gjyqtarë dhe prokurorë, sepse nëse se drejtësia do të bëhet, atëherë sistemi i drejtësisë do të vërë në vend të gjitha pjesët e tjera të sistemit, duke përfshirë këtë klasën politike në vend. E për këtë arsye, sistemi i drejtësisë është kaq shumë i rëndësishëm. Siç e thash dhe më parë, duhet të jetë një proces gjithëpërfshirës, pavarësisht nga fakti se nga cila parti ose çfarë funksione apo nuk e di çfarë zëri, çfarë fushë përfaqësohet, pra është shumë e rëndësishme që procesi të jetë gjithëpërfshirës. Kështu që shpresoj që procesi i vettingut të paktën të përmbush gjysmën e këtyre objektiveve. Do ta mbyll këtu
nuk do të mundohem që ta zgjas shumë gjatë, pra ligjet e admiratuar. Kemi komitetin e vettingut, i cili ka filluar punën. Presim me padorim të shikojmë rezultatet. Shpresojmë që këto rezultatet jenë sa më të hershme në kohë sa të jetë mundur. Thashë njerëz që zbatimi është pikë kryesore dhe njerëzit janë të rëndësishëm. Pra njerëzit që janë pjesë gjyqësore janë të rëndësishëm. Jo çdo kush e ka aftësinë ose dhuntin për të qenë gjyqtar dhe prokuror. Shpresoj që komiteti do të mund të shikojë po ashtu këto aspekte. Faleminderit, kaq kisha. Faleminderit. Tani nga